Mund ta qyjmë krizë këtë të kuksit gëzim. Ne venisim të patëm edhe një ngjarje të rëndë që do të diskutojmë me Lorencin, ëh. Ato do të thoja, ne venisim nga pikët për të përcaktuar krizën e kuksit, po në fakt ajo që ndodhi përcakton edhe krizën morale. Ai është çarë dhe shqepur. Tek çepje. Përpara në stadiumet tona ka qenë zakon që ai që shnonte gol hidheshin lule. Sot i hidhet një shishe, shishe e mbushur, e rëndë, e ka çarë në sy dhe lojtari që shton golin del nga fusha. Nuk reagohet në stadion, nuk reagon arbitri. Njerëzit atje vazhdonin prapë dhe hidhin në raste të tjera. Kuptoj çfarë ndodh këtu stadiumet tonë janë bëhen çdo lloj papërgjegjësisht dhe nuk marr njëri i fare, domethënë. Nuk është fjala vetëm Kukës, ndodh çdo stadium, ëh. Po Kuksi më tha dhe Marku, i ka ndodhur 10 vjet kur ka qenë Partizanin, që kanë hedhur këto. Unë se kuptoj ç'është ky zakon. Kanë një ekip të qëndrueshëm, kanë ekip që ka dominuar kampionatin. Pse të bëjnë ekip kështu gjeste dhuna, kaq të forta. Ka të gjithë shkon kësa, diumi i ri, një koment nga Riola edhe nga Mikishan, se edhe futet lojtarë, dhe me thënë, si arat. Po, pa tjetër, sa mirë që u hoqë tabela e rënditjeve, sepse një gjë është e sigur që ai rezultat do përmbyset. Thua? Normalisht Kuksi ka si gjithmonë edhe mbështetjen time dhe ka qenë shumë pasiv, por besoj se do përmbyset. Mos vati ke munguar ti deri në këtë fazë. Po, kjo është e sigurt. Jemi në rim çikën gjarës së rënd. Domethënë kjo e dëmtimit lojtarit Partizanit që goditet me një shishe nga tifozët. Kjo është aq ngjarje rënd sa në atë minutë për mendimin tim ndeshja duhet të ndalonte. Këtu rim pak dhe na shpjego çfarë protokolli duhet vendoset në ashtu rast. Nuk ka futboll më. Domethënë po ti shikosh rastet analoge që ndodhin në kampionatet evropiane, është goditur një lojtar me një gotë plastike birre dhe ka ndaluar loja. Është goditur një asistent me diçka dhe është ndaluar loja. Me një monedh, do të thënë, me një monedh u godit arbitrin Champions League dhe ndaloi. Atëherë, mesazhi nuk ka se sa vritesh, ha, sepse ai mund të kishte, ai rrezikoi syrin, ai mund të kishte ngelur me një sy sot, ha. Shtat çepje dhe gjë janë dhe ajo që më bëri po, përshtypje më të madhe sepse ne në Shqipëri tani jemi mësuar me këto skena dhe themi shikoj se një shishe vogël ishte. Apo para disa viteve, 3 viteve, më duket në fjera shqelluar asistenti me një shishe 1 litre gjysëm, ran tok dhe vazhdoj loja. Këtu, dhe në është berë këshu të një themi shiko, se nuk e gjeti gjë. Por, ajo që këtu e rëndon më shumë është nga na flasë pastaj e arbitrave, apo e atyre që organizojnë ndeshjen vëzhgus delegat, si ka mundësi që aty i dhe u odhë shishe jo njërë. Ky që ka hedhur shishën këtë, ka hedhur një shishe po i njëjti, sepse e thoshte edhe komentatori në televizion që ora është i njëjti person që hodhi shishën dhe lojtari Partizanit Skuka e mori dhe pinte ujë, domethënë kthehen në qesharake skenat. Po nëse është i njëjti, si ka mundësi që nuk e lokalizojnë edhe ta? Po tani kjo dhe gjatë marrë një qytet të tërë në gjatë ndeshjes, manush mund të jenë hedhur shishe, jo vetëm kjo, mund të jenë hedhur disa herë. Pse thua që një njeri merr qafë një qytet, më falni. Jo, nëse po qyteti si reagon kur e shikon 2-3 herë që e bën një njeri? Po, se aty e ka. Po qyteti si reagon? Aty e ka. Dhe më mirë, po s'mund të shpajtoj. Kush është ai që shiko? Manush, po dhe me kombëtare, më çau dënumën në Polonin. A vodhën shishe? Nuk e ran njeriu, tasën sy as në kokë. Morë i gjop, shumë dorë se vodhën shishe. Shikoj edhe një pasivitet shumë të thellë që idhet një shishe, ore ndalohet loja dhe nga ana e arbitrit dhe jepet një mesazh që në qoftë se përsëritet ky gjest, ndalon loja më. Nuk ka me futboll, për çfarë flit? Pra, aty vendimi ishte duhet asnjë lloj këshillimi. Tregoj aty duhet të delegati ndeshjes duhet ndërhy. Pra tregoj delegatin e ndeshjes dhe un fakt po e dëgjoja në televizion dhe ai tha që po flet me dikë thot. Me këtë duhet flasit që sot e fare. Jo me ka arbitrin dorë atë redi, s'ka fare. Edhe delegati. Jo, arbitri mund të ketë frikë të delegati. Jo, lëri delegatit këtë... Delegati aty merë vendimet për ndeshje. Arbitri ishte... Zotin ndeshje është delegati, nuk është arbitri. Oke, oke. Zotin ishte delegati. A i në atë moment... Redi, zoti fuqës është arbitri. Po pa tjetër më, po ajo nuk është në fushë, le të thotë probleme. Po ajo fushë ndodhi, bashkëpunimi që duhet të ketë arbitri me delegat. Arbitri e ka autoritetin për të thënë stop, pa pasuri. Esu në karrierë, pa pyetur asnjëri. Po si se bën ai, pse merr këtë kurajë? Çfarë ndeshje ishte, ndeshje tonë kombëtare që kanë ndërprerë arbitrin. Po pa tjetër, po pa tjetër, po pa tjetër. Në një ndeshje tonë kombëtare tani, jo jo Poloni, një që ndodhi një incident shumë i vogël. Shqipëri Poloni. Orën të prerë ndeshjen, ai dhe tha po ndodhi më. Shqipëri Poloni ishte që ne i futi gjithë. Kena më gjysore mos gabojmë. Më lër të kujtohem tani, po një incident i vogël dhe neve thamë, "Ore, çfarë bën ky arbitri të gjithë?" Çka? Është vërtet, vërtet. Të gjithë neve u habitën se çfarë bën ky për një gjë kaq të vogël, por ai nuk do që të agravojë situatën, thotë. Do vazhdoni të luni apo ta mbyllim këtë muhabet, ta lëmë fare. Po kupton dhe edha shumë të qartë mesazhin në atë ndeshje. Dhe un jam i bindur se shumë tepër. Në rastin e parë që u thoshi arbitri ndalonte lojën. Po. Që u dhe nuk do diti, nuk do ndonjë. Ambilia, lutem dhe Lelida pastaj një mendim. Edhe me Belia se ka konotacion ngjarja.
Manush nuk është herë e parë, domethënë vjet, ky ka pas 3-4 incidente të tilla, ky stadium. Dhe problemi është kam përshtypjen që unë e kam vizituar 2-3 herë dhe kam parë që ky është fusha është shumë lehtësisht e arritshme. Stadiumet vërtet këtu po bëhen europiane, po të shkosh është një stadium, po themi i dizenjuar për anglisht. Po shkojmë dot i stadiumit Kuksit, mëse. S'është i keq për atë qytet, është stadium shumë modern i bukur. Është shumë europian, këtë po them edhe një problemi që problemi është fusha është shumë e arritshme për tifozët. Dhe ky është problemi ka përshtypjen e madh sepse stadiumi po bëhet tash aq i aksesueshëm fusha. Me arritshme ti s'është se ti duke larguar apo duke ngritur hekura. Ose na të dyshojmë. Është thjesht për thush me të kërkojmë me rjetë të dyshojmë njerëz. Ai ishte ai i kishte një hekra ti hoçi. Problemi është shumë i arritshëm redi, nuk është herë pa. Problemi është me tre stewardë, ti e di shumë mirë që tre stewardë janë të kompanisë dhe tre tjerë janë të bashkisë, veshin një lek, edhe kur vin atje mbahet, nuk mbahet një popull i tërë me tre punëtor bashkëtet që njeh gjithë. Kjo është problemi.